Policia e shtetit në bashkëpunim me autoritetet belge kanë zhvilluar një operacion në të dy shtetet për goditjen e një grupi që kryente vjedhje pronash në shtetin belg. Operacioni është organizuar në të njëjtën kohë edhe në Belgjikë, ku janë arrestuar 5 shqiptarë si dhe janë shpallur të tjerë në kërkim. Policia e shtetit ka njoftuar përmes një konference për shtyp shkatërrimin e një bande grabitësi shqiptare në Shqipëri dhe Belgjikë që vidhin bijuteri, telefona celular dhe sende të tjera me vlerë. Operacioni koduar Picasso ka parëngosur 8 shtetas, të gjithë shqiptarë, 3 prej tyre të arrestuar në Shqipëri dhe 5 në Belgjikë. Task Force Antiskriptere pranë policisë së shtetit e krijuar për të luftuar grupet kriminale që kryejnë vjedhje të pronës në vendet e Bashkimit Evropian. Ditët e fundit në bashkëpunim me organet ligjzbatuese të Belgjikës, prokurorinë pranë Gjykatës së shkallës parë për krimet e rënda Tiranë, drejtorinë e policisë Tiranë, komisariatin e policisë Kruj, ka organizuar dhe finalizuar operacionin policor Picasso. Si rezultat i këtij operacioni, u arrestuan 8 shtetas shqiptar, 3 prej të cilve në vendin tonë dhe 5 të tjerët në Bruxelles në Belgjikë. Nga hetimet rezulton se këta shtetas veprimtarinë kriminale e kanë kryer si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Ata kanë kryer një numër të madh vjedhjesh me dhunë të banesave dhe objekteve të tjera të pronës. Sendet e vjedhura, një pjesë i kanë shitur në Belgjikë dhe pjesën tjetër e kanë transferuar për në Shqipëri bashkë me dërgesat të parave nëpërmjet rrugëve të ndryshme. Aktivitetet kriminale ushtrojnë në Belgjikë, ku thynin banesat dhe bizneset dhe më pas grabisnin sendet me vlerë. Bijut, ata i tregtonin në Belgjikë, ndërsa një pjesë tjetër të tyre e dërgonin për në Shqipëri. Në banesat e të arrestuarve janë gjetur dhe sekuestruar sendet e vjedhura në Belgjikë.